Skandali i ndotjes së Gjanicës mbetet pa autor. Inspektoriati Shëndetësor Publik në Fier në përgjigje të interesit të Ora News thotë se nuk ka arritur të gjejë gjurmë hidrokarburesh pas analizave të bëra së fundmi. Ndaj në këto kushte ngret dyshimin se Gjanica mund të jetë ndotur nga ambientet e hedhura nga ndonjë prej 5 fasonerive që veprojnë në zonë, pasi sipas ISHP-s, të gjitha pikat e hidrokarbureve në zonë janë të pezolluara. Kjo është pamja e Gjanicës të martën që tregon qartë për sasinë e lartë të ndotjes. Ndërsa këto janë pamjet e përcjella nga ISHP-ja Fier pas rreshjeve të shiut, ndryshe nga ato të një dite më parë, uji duket i pastër. Por situata është më rëndë se ç'duket. Ndotja është përhapur jo vetëm në lumë, por edhe në përrënjë kanale. Në zonën e njohur si oficina, as shiu nuk arriti të pastrojë mbetjet hidrokarbure. Sera në për rakete vjen lumë deri te tar komplet. Derdhe në nama të ndryshme, sidomos nafta, vinte peshku gjinadeti. Kajsa Shkopi i gjatë zinin peshk, sot nuk gjen dot një bretkock. Banorët e zonës thonë se ndotja këtu nuk është ndalur asnjëherë dhe madje ata janë në gjendje të shpjegojnë edhe shkakun e rrjedhjes së mbetjeve hidrokarbure. Po se ndotur Gjanica tëra, ajo sera gjithë ato në lumvin e ndotur. Nga vjen kjo ndotje? Ja, nga degantimi, nga visoka lart në për këto vjen ndotje. Nga ballçi. Këto puset janë vërdall, pa kujdesia atyre. Dhe bejnë lumin që nuk u zonë të njomësh një copë tokë. Ka da lash përdorimit. Në atë kohë këtu lashim pinimuj, dimrit. Sot nuk u zonë të kalosh se merë infekcion. Për shkak të erës së rëndë dhe ndotjes së vazhdueshme të tokës, banorët e kësaj zone të pasur naftëmbajtëse thonë se po u kurcënohet jeta, ndaj kërkojnë ndërhyrjen e shtetit dhe detyrimin e kompanive naftënxjerrëse për të pastruar zonën.